Jemi rikthyer sërish në studio, do ndalemi në një lajm të fundit pasi gjykata e lartë ka rrëzuar kërkesën e Fredi Belerit të bërë në këtë gjykatë, i cili kërkonte pezullimin e ekzekutimit të vendimit që dënonte atë me 2 vite burg. Beleri kërkoi që ekzekutimi i vendimit të pezullohej derisa për të shprehur gjykata e lartë. Tresha gjykuese përbërë nga Ilir Panda, Medi Bici dhe Albana Aboksi ka vendosur mos pranimin e kësaj kërkese dhe mbetën fuqit dënimi i Fredi Belerit. Pra kush lajmi fundi që vjen nga gjykata e lartë lidhur me kërkesën e Fredi Belerit për pezullimin e ekzekutimit të vendimit që dënoi atë me 2 vite burg.